Emision special nga Vlora për tubimin që mbajt me datën 30 shtator për çeshtjen çame, të organizuar prej Qeverisë së Republikës së Çamerise dhe presidentit të saj Festim Lato, në të cilin tubim morën pjesë qeveritarët e kabinetit të qeverisë dhe përfaqësues të Parlamentit Evropian, të cilët folën para masës së mbledhur për qëllimet dhe vizionin e qeverisë për jetësimin e Republikës së Çamerise. Jurojmë mirëseardhjen në mitingun sensibilizues në mbështetje të çështjes sonë kombëtare për Çamërinë. Është koha të ngrenë zërin me të madhe dhe të therasin se pa Kosovë Çamëri nuk ka Shqipëri. Vlorën e kemi zgjedhur për tubimin e sotëm, pasi që në këtë vend u hap dritarja e parë e mëvetësisë kombëtare, dosja e dorëzimit çam në gjykatën ndërkombëtare në Hagë të Holandës me 11 shkurt 2016, demonstrata në metropolet evropiane Vjenë, Berlin, Hagë, Bruxelles, tubime në Itali, Shqipëri, Kosovë e tjera gjatë periudhës kohore 2016-2017. Shpallja dhe miratimi i kushtetutës së Republikës së Çamerisë me 12/9/2017, me këtë rast përcaktuam edhe hymnin e Republikës sonë zyrtare dhe me aklamacion. Së shpejti do të pajisim çdo qytetar çam me dokument identifikimi dhe lëshuar zyrtarisht nga administrata shtetërore e Republikës së Çamerisë. Për ndjekjet e popullit shqiptar të Çamerisë në vitin 1944, përfundoi jo vetëm me dëbimin e përhershëm të saj, por edhe me aneksimin edhe në nshtrimin e plotë të një territori prej afërsi 17.500 km, dhe me thënë sa gati 2 herë si përfaqja shtetit të sodëm të Kosovës. Motivi jon i përbashkët është korrigjimi i kësaj padrejtësie të tmerrshme historike dhe në asnjë mënyrë krijimi një padrejtësie të re. Ne shpresojmë se Greqia si shtet evropian, antare BE-s dhe NATO-s të bashkëpunojë në këtë kuptim të korrigjimit të këtyre shkeljeve të rënda të të gjitha konvente ndërkombëtare dhe të pranoj edhe zyrtarisht dëbimin e dhunshëm të popullit shqiptar të Çamerisë, si dhe grabitjen e pronave dhe të një territori që historikisht u takon shqiptarëve. Si piknisje,
e vullnetit të mirë të palës greke do të ishte pranimi zyrtar i gjenocidit nga ana e shtetit grek. Ftojmë në këtë rast në rend të parë drejtuesit të shtetit shqiptar, që së më parë të njohin Republikën e pavarur të Çamerisë, të njëjtën thirrje ju adërgojmë shtetit të Kosovës. Njëkohësisht, thrasim të gjithë shqiptar anë e mbanë globit për solidarizim dhe për krahje të fuqishëm për vëllezërit tonë çamë dhe të drejtën e tyre legjitime. Ndosë për shkaqe objektive, me ne sot nuk ndodhet presidenti ynë i nderuar, zoti Festim Lato, kam nderin që në emër të tij personal dhe të Republikës sonë po përcjell përshëndetjet vëllazërore. Presidenti Festim Lato, ai i ka kushtuar pjesën më të madhe të jetës së tij, vendlindjes e tërëve të tij, Çamerisë sonë të shajt. Ai sensibilizoi opinionin ndërkombëtar duke trokitur dhe hapur dyert që quheshin përjetësisht të mbyllura. Ai është pirroja dhe finiksi i Çamerisë. Faleminderit pra nga zemra presidentin ton të parë. Roft Republika Çamerisë, roft shteti shqiptar, roft Republika Kosovës, roft populli trim dhe bujar shqiptar në 4 anët e globit, roft Europa, Zoti bekoft Amerikën. Faleminderit. Të nderuar përfaqësues ndërkombëtar dhe përfaqësues të biznesit, të nderuar qeveri, jam shumë emocionuar dhe nderuar që jam para jush sot. Në emër të postit që mbaj si kryetare e Parlamentit të Republikës Çamerisë dhe Ministra e Drejtësisë, ju përshëndes të gjithëve ju sot dhe ju falenderoj nga zemra që keni ardhur këtu. Këto janë momente historike shumë të rëndësishme për historinë e Çamerisë. Pas 70 vjetësh harrese historike dhe politike, çështja çame për herë të parë po trajtohet në të gjitha organizmat dhe institucionet ndërkombëtare, por gjithashtu edhe në kancelarit e Bashkimit Evropian, dhe kjo fal iniciativës së njeriut vetëm, një abdetari, një njeriut përkushtuar, siç është zoti Festim Lato, i cili asistohet nga një staf i ngushtë i përkushtuar dhe që ka mbështetje shumë të gjerë si kombëtare dhe ndërkombëtare. Për herë të parë, ndoshta edhe për herë ky shansi i parë kaq serioz që afrohet për zgjidhjen e çështjes çame. Dhe për këtë arsye ne jemi këtu dhe unë jam nga bota akademike për të ndihmuar në zgjidhjen e këtij problemi me aq sa mundësinë mund të kemi nga ana e njerive që zotroj. Çamët janë populli më autokton i Evropës. Të gjitha burimet historike antike tregojnë që kemi një nga popullsitë më të lashta në Evropë, një popullsi që i ka dhënë qytetërimit evropian shumë, i ka dhënë burrat mëdhenj siç ka qenë Pirro dhe Aleksandri i Madh dhe gratë mëdha. Dhe pas njëra vjetësh në trojet e veta, populli çam u dëbua në mënyrë pa drejtë nga trojet e veta, nga qarqet ekstremiste greke, të cilat duhet thënë se kanë kryer të gjitha format e genocidit, dhunës, vjedhjes mbi këtë popullsi. Ka ardhur momenti që kjo çështje të marrë rrugën e zgjidhjes. Ne nuk synojmë në fakt që të krijojmë probleme, ne thjesht duhet të kërkojmë të zgjidhim problemin çam duke u bazuar në të drejtën ndërkombëtare dhe duke u bazuar në të drejtën ndërkombëtare që ka si fokus të drejtat e njeriut. Dhe në këtë rast ne nuk kërkojmë të shkejmë të drejtat as të një populli tjetër, por thjesht kërkojmë të drejtat tona. Greqia në fakt e ka njohuar këtë problem prej shumë vitesh. Për Greqinë nuk ka një problem çam. Në fakt, për të drejtën ndërkombëtare ka një problem çam. Dhe Bashkimi Evropian sot është, si thua, një nga ato institucione që duhet të detyrojë Greqinë që të zgjidhë këtë problem. Unë do t'ju thoja vetëm precedentin Itali-Kroaci, i cili nga ana juridike shumë i rëndësishëm, ku kemi një problem italian. Kroacia dëboi italianët pas luftës së dytë botërore, ashtu si ka dëbuar çamët Greqia, dhe Bashkimi Evropian e detyroi Kroacin që të kthente përsëri italianët në vend dhe t'u jepte atyre kompensimin
pronat si dhe komplesimin. Pra ekziston një precedent Bashkimin Evropian dhe për këtë arsye unë mendoj se nga ana juridike por dhe nga ana politike qeveria e Çamerisë është në rrugën e duhur për ta zgjidhur këtë problem. Ne jemi këtu për të mirën e popullit tonë dhe për të kthyer çamët në atë vend. Dua të falenderoj të gjithë ju, të gjithë shqiptarët në Shqipëri, Kosovë, Maqedoni, diasporë që na përkrajnë. Dua të falenderoj faktorin ndërkombëtar dhe dua të falenderoj mbi gjitha presidentin e Republikës Çamerisë, zotin Festim Lato, për përkushtimin e tij për çështjen çame. Zoti ju bekoft ju, çamët, gjithë shqiptarët dhe Zoti boft më të mirën për gjithë shqiptarët kudo që janë. Ju falenderoj nga zemra. Hello, my brothers and sisters. It gives me immense and great pleasure to be in this great country with you. Është kënaqësi e veçantë imja të jem këtu në këtë vend të veçantë. Thank you for welcoming me back. Faleminderit që po më mirëprisni përsëri. I come to you with greetings from the European Union and the United Nations. Vi këtu tek ju me përshëndetje nga Bashkimi Evropian dhe Kombet e Bashkuara. Let me first start by expressing my deep and heartfelt pledge for the people of Çamerise. Më lejoni në radhë të parë të shpreh angazhimin tim të thellë për çështjen e drejtë të Çamerisë. I have had the pleasure over the last few months to work with my friend, your leader, His Excellency Festim Lato. Këta muajt e fundit ka pasur kënaqësinë e veçantë të bashkëpunoj dhe të përpiqem me mikun tim, me mikun tuaj, me njeriun shumë të angazhuar dhe të përkushtuar e shkëlqësinë e tij Festim Lato. Together we have pledged to fight for freedom, for your human rights, for dignity and values that we all share together. Jemi betuar së bashku për të luftuar për të drejtat njerëzore, për të drejtat humane, për të drejtat e pronës, për lirinë dhe barazinë që meriton ky popull. I pledge to you as ambassador and a diplomat with the European Union and the United Nations that I will continuously fight for your rights, for your peace, and that you may return back to your home country where you belong, where you have your birthright. Si ambasador dhe diplomat I Bashkimit Evropian, angazhohem dhe betohem para jush se do vazhdoj të luftoj për të drejtat tuaja njerëzore dhe politike, pronësore, që ju të ktheheni tek pronat tuaja një ditë. We are fiercely working with all authorities on a diplomatic level, on a political level, to ensure that we have bilateral agreements and peace and reconciliation with Greece, that we can allow you to go freely back to where you once came from. Në radhë të parë, ne po punojmë nga ana politike dhe diplomatike në mënyrë që
me rrugë paqësore, të rifitojmë të drejtat tuaja, në mënyrë që nëpërmjet ripajtimit dhe paqes, nëpërmjet mirëkuptimit ndërmjet popujve, të bëjmë të mundur që ju të ktheheni atje ku i përkisni, atje ku keni vendin tuaj. My brothers and sisters of Çamerise, I ask you and I plead with you, in order to have peace and reconciliation, we must act with peace and strength together, only together that we can make this happen. Motra dhe vëllezër Çamerisë, ju kërkoj dhe ju lutem që vetëm nëpërmjet paqes dhe mënyrës për të ripajtuar mund të arrijmë që të rifitojmë të drejtat tona që po kërkojmë dhe të arrijmë atje ku dëshirojmë të shkojmë. Të punojmë gjithmonë së bashku nëpërmjet paqes dhe mirëkuptimit për të arritur atë që dëshirojmë të arrijmë. In just a few months, short months, 2.5 months, we have been able to work very hard, diligently. Vetëm për këta muajt e fundit, ne kemi mundur që për pak muaj të punojmë shumë, të punojmë fort, në mënyrë që të vim këtu ku po diskutojmë sot. To fight and to bring unity and freedom for the people of Çamerise. Të luftojmë e të arrijmë unitetin dhe lirinë për popullin e Çamerisë. We have now come as far as a new cabinet being installed, a government, and your constitution. Kemi arritur së bashku që tashmë të kemi institucionalizuar kabinetin qeveritar dhe kushtetutën tuaj që tashmë kemi të shpallur. But this is only the beginning. Por ky është veç fillimi. We will not stop until the people of Çamerise gain their freedom, their independence, their rights. Nuk kemi për të ndaluar asnjëherë derisa populli i Çamerisë të ketë arritur lirinë, pavarësinë, të drejtat e tyre. I will keep working with all the institutions, with the government of Çamerise. Unë do vazhdoj të punoj me të gjitha institucionet, me qeverinë e Çamerisë. I will continuously work with His Excellency Festim Lato and His Honor the Prime Minister, Mr. Ali Aliu. Do vazhdoj të punoj me shkëlqësinë e tij, zotin Festim Lato, dhe me të nderuarin president Ali Aliu. Kryeministrin zotin Ali Aliu. But we need you. We need our people to come together, to be united, to stand united. Por kemi nevojë për ju, për njerëzit e vërtet, për njerëzit e zakonshëm, për të qëndruar të bashkuar e për të bashkuar gjithë një më fort. Only with unity and peace that we will attain full freedom for the people of Çamerise. This is my pledge. Betimi im dhe angazhimi im e besimi im I plot është se veç nëpërmjet bashkimit, nëpërmjet unitetit të njerëzve do të arrijmë të realizojmë lirinë e vërtet dhe përmbushjen e të gjitha të drejtave të popullit të Çamerisë. We must work together for all generations, from past generations that have suffered and endured such horrific experiences 70 plus years ago, and now settled here. Duhet vazhdojmë të punojmë bashkë në mënyrë që të çojmë në vend sakrificën e gjithë brezave të mëparshëm që kanë kaluar nëpërmjet sakrificave të tmerrshme njerëzore, për të mos lënë që ato sakrificat të humbasin.
And as you believe and trust in Çamerise, I give you hope, I give you peace, and I will ensure that you will be able to return back to your home country and all generations from now, from the past, and we must look forward to future generations that will continue to believe in the Republic of Çamerise. Nëse ende nuk besoni te kjo kauzë për të cilën po përpiqemi, më lejoni t'ju jap shpresë e besim se është krejtësisht e realizueshme. Jemi duke realizuar atë në mënyrë që sakrifica e brezave të pashëm të bashkohet me brezat që do vinë për të drejtat plota dhe për të arritur atë që dëshirojmë dhe na takon. Together we're strong. Together we will strive. United we stand, and united we will seek total freedom and peace for the people of Çamerise. Së bashku qëndrojmë më fort, së bashku do të fitojmë, së bashku do të arrijmë atje ku dëshirojmë ne dhe ju, populli i Çamerisë, për gjithë kohën që vjen. We stand united. We are with you. I ask you to trust in each other. I ask you to trust in the government of the Republic of Çamerise, Festim Lato, your leader. Believe in him, trust in him. He will guide you. He will guide you to where he started 16 years ago to fight for your freedom. And only Festim Lato will ensure that with his government and with support from international institutions that we will achieve that goal for you. Të qëndrojmë bashkuar pra, të qëndrojmë bashkuar me besim tek Festim Lato, sepse ai ka 16 vjet që punon dhe me mbështetjen e fortë ndërkombëtare, me mbështetjen e institucioneve, me punën tonë të bashkuar, të keni besim të plot se do ta realizojmë. Është e sigurt që do ta realizojmë atë që dëshirojmë, atje ku dëshirojmë të shkojmë. I ask you for your support. Ju kërkoj ta mbështesni. We are standing here and gathered together in a very, very important place where Albania gained independence and raised the flag. Jemi mbledhur këtu e qëndrojmë së bashku në vendin shumë historik ku Shqipëria shpalli pavarësinë dhe mëvetësinë e saj. And I promise you, dhe ju premtoj, together with you, bashkë me ju, we will walk into Çamerise together and raise the flag of Çamerise high for the people of Çamerise. Do të shkojmë bashkë drejt Çamerisë dhe do ta ngrejmë flamurin e Çamerisë lart e të papërkullit. Keep the faith. Mos e lini të venit e besimi juaj. Keep the faith in each other. Keep the faith in your president, your prime minister. Ruajini besimin që keni ndaj njëri tjetrit, besimin që keni ndaj presidentit tuaj, ndaj kryeministrit tuaj. I have been traveling across the world on diplomatic missions. Kam qenë në marrë botës në për misione diplomatike. For the issue, to raise the issue and awareness of the Çam people. Për të ngritur ndërgjegjësimin për lidhur me problemet e Çamerisë dhe të popullit Çam. To gain recognition for the genocide, for human rights. Për të bërë të njohur genocidin që i është bërë, mohimin e drejtave të njerëzit. For human dignity. Për të fituar dinjitetin njerëzor. And to simply get back to you what you once lost. Në mënyrë që thjesht të kthehem tek ju për të rivënë në vend ato që humbët.
I will continue to travel. I will continue to bring this question onto the table in every part of the world, in every institution, every country, and ensure that we have recognition for the Cham people. Do vazhdoj të udhtoj anë mban botës për ta çuar në tryeza bisedimesh, për të njohur çështjen çame në mënyrë diplomatike, politike, njerëzore, gjithkund ku të jetë mundi. Our next step is to make the people of Çamerise once again a part of Çamerise by way of being a world citizen, that you belong in your home, that you can travel freely back to your home whenever you feel like you need to, because this is your right. Hapi ynë I radhës është që ta bëjmë popullin e Çamerisë, njerëzit e Çamerisë, qytetarë të botës mbar, me të drejtat e tyre dhe në mënyrë të institucionalizuar, në mënyrë që ata të udhtojnë drejt shtëpisë tyre që I takon si qytetarë të Europës dhe të gjithë botës. I want to ensure that you know. Qëndrojmë në këmbë, të bashkuar do të luftojmë, të bashkuar do të fitojmë për të drejtat e Çamerisë. Thank you for letting me here speak. I want to thank everyone for coming here. Të nderuar pjesëmarrës, ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj sot këtu. Now let me start introducing myself. I'm Jeroen Zandberg from the Netherlands. Si fillim dua të prezantoj veten, vi nga Hollanda. I work for Internations Exchange, which is a United Nations Punoj për agency. shkëmbimet ndërkombëtare, e cila është një organizatë e cila punon për Kombet e Bashkuara. It's led by President Johan Bert. He's an experienced diplomat and a European Commissioner. E cila është nën drejtimin e Komisionerit Evropian, zoti Johan Bert. Our work, we provide access to key politicians and diplomats from established nations as well as international organizations like the United Nations. Qëllimi I organizatës sonë është të krijojë akses për politikanë shumë të rëndësishëm në mënyrë që t'u sigurojë atyre pjesëmarrjen në misione shumë të rëndësishme ndërkombëtare. We provide a platform for nations and peoples like Çamerise to work on the international stage. Ne hartojmë një platformë e cila do të punojë në një shkallë ndërkombëtare. I've been involved in a campaign for more rights for Çamerise for a few months right now. Prej disa muajsh tashmë marr pjesë në një fushatë e cila ka të bëjë pikërisht me mbrojtjen e drejtave të njerëzit në botë. Together with President Johan Bert and several staff, we went to Israel, Italy, Greece, San Marino, Vatican, Monaco, the Netherlands, Belgium and many other European countries. Së bashku me presidentin, zotin Johan Bert, ne kemi qenë në shtete të ndryshme, duke përfshirë Marokun, Italinë, Izraelin dhe shumë vende të tjera të Evropës dhe më gjerë. These diplomatic missions were to ask for assistance to get international attention for the Çamerise issue. Këto misione diplomatike kërkojnë pikërisht vëmendje ndërkombëtare në lidhje me misionet dhe me gjërat që ato kërkojnë. In all of the countries that we visited, we were met by government officials with an open mind. Në të gjitha vendet ku ne kemi shkuar, jemi takuar nga qeveritë e vendeve përkatëse, të cilat na kanë mirëpritur dhe kanë qenë shumë të hapur ndaj asaj çka ne propozonin. Most of them, however, had never heard about Çamerise before. Gjithsesi, shumica prej tyre nuk ishte dëgjuar kurrë për Çamerinë më parë. But they were very eager to learn more and offer assistance. Por sigurisht ata kishin një dëshirë të madhe për të mësuar më shumë për Çamerinë në mënyrë që ta ofronin dimensën e tyre për këtë gjë. I can say with confidence that there are now a great number of key politicians and diplomats in many European countries who now know about Çamerise. Tani mund t'ju them me besim të plotë që ka një numër shumë të madh diplomatësh dhe personazh të tjerë politik shumë të rëndësishëm që dinë dhe janë të vetëdijshëm për gjitha problemet e Çamerisë. They know about history and they know about the continuing struggle to get justice for the Cham people. Ata dinë rreth historisë dhe rreth përpjekjeve të vazhdueshme të popullit Çam për të fituar të drejtat dhe liritë e veta.
In that sense, the diplomatic missions of the past few months have been a great success, and we put the case of Çameria on the international agenda. Dhe sigurisht mund të them që misionet diplomatike të këtyre muajve të fundit kanë qenë shumë të suksesshme, pasi kanë vënë në qendër të agjendave të ndryshme ndërkombëtare çështjen e Çamerisë. Internations Exchange also had several missions to the region in Çameria itself. Për sa I përket organizatës që unë përfaqësoj, pra shkëmbimeve ndërkombëtare, mund të themi që ajo mbulon misione të ndryshme në zonë, duke përfshirë dhe çështjen e Çamerisë. And we also visited the cities in southern Albania like Konispol. Në të njëjtën kohë kemi qenë në disa qytete të tjera të Shqipërisë, si në Konispol. Most of you have probably visited the memorial in Konispol. Ndoshta nesër, nëse do të kemi mundësi, pra mund ta vizitojmë Konispolin. It commemorates the victims of the genocide committed against the Për të Çameran people. përkujtuar viktimat e genocidit ndaj çamëve. The memorial lists the names of those who were killed. Dhe në përkujtim të emrave të gjithë atyre që janë vrarë. It lists their city and the age of the person. Dhe për të përkujtuar qytetet, pra dhe gjithë çdo të dhënë rreth këtyre personave. Murdered by forces who targeted people specifically because of their ethnic background, being Çamerian Albanian. Vrasje kryesisht të cilat janë realizuar për shkak të origjinës së tyre, pra të origjinës prej Çamerisë. Many of the survivors told them our stories, which are very terrifying. Shumë prej të mbjetuarve na kanë treguar neve histori të cilat na kanë tmerruar. I will quickly, most shortly, say a few sentences that we heard from one of the survivors. Shumë shkurt do ju them disa fjali të cilat I kemi dëgjuar prej një prej të mbjetuarve. The first massacre was in Parafin. Ambasadori, masakra e parë pra ka ndodhur në Parafin. It was the first day of the Pasar that we had. Ishte dita e parë e kalimit, pra e rrugtimit që ne nisëm. My father had two sisters, Babai im kishte dy motra, and the Greeks, they put a knife inside their bodies. dhe grekët I vranë ato me thik. My father asked the family to move very fast from there. Babai im I kërkoi të gjithë familjes që të largohej sa më shpejt që kishte mundur prej andej, Because it's very dangerous for the children to be there. sepse ishte shumë e rrezikshme që fëmijët vazhdonin të qëndronin aty, Because the Greeks, they are coming. sepse grekët po vinin. We escaped our village and came to Filat. Ne u arratisëm nga fshati yt dhe shkuam në Filat. But there it was a bigger massacre than in our village. Por në fakt atje kishte një masakër shumë më të madhe nga ajo që ishte në fshatin tonë. The women who were pregnant had their children pulled from their stomach. Gratë të cilat ishin shtatzanë ju desh që të abortonin fëmijët e tyre. The younger girls and women were sexually abused. Dhe me vajzat dhe gratë e reja u abuzua seksualisht. Because the Greeks, they lied to us. Sepse grekët pra na keq trajtuan. They told everyone to come back here because they would be safe. Grekët ne na gënjyen dhe në të njëjtën kohë na kërkonin që të ktheheshim mbrapsht, sepse çdo gjë aty do të ishte e sigurt. But it was a lie. Por në fakt e gjitha kjo ishte një gënjeshtër. It was only a motive to bring everyone together and to kill them. E gjitha kjo ishte vetëm një lojë që të na sillte sërish mbrapsht aty ku ishim nisur në mënyrë që të na vrisnin. During these massacres, many people died and the survivors fled to Albania. Shumë prej këtyre, gjatë këtyre masakrave shumë njerëz u ekzekutuan dhe ata të mbjetuar që mbetën u detyruan që të vinin në Shqipëri. It looked like the objective of the aggressors was met. Dukej sikur gjithçka ishte në një gjendje të tmerrshme. The light had gone out for Çameria, Drita pra ishte larguar për Çamerinë. or so they hoped. Dhe në të njëjtën kohë edhe shpresat e tyre dukeshin të venitura. Yes, the ethnic cleansing meant that the Çamerian people were no longer able to work their fields and live in their houses. Dhe ata personat të Çamerisë që mbetën atje në ato fshatra nuk ishin në gjendje të punonin as në toka dhe as në shtëpitë e tyre. The sounds of the Çamerian Albanian language had disappeared from Çameria and had been replaced by Greek. Në të njëjtën kohë edhe tingulli dhe aksenti I gjuhës së Çamerisë dukej sikur ishte zhdukur dhe nuk lejohej të përdorej më. But the light had not gone out for Çameria. Por në fakt drita nuk u shua për Çamerinë.
The light remained in the hearts and minds of the Çamerian people. Drita mbeti në zemrat dhe në mendjet e gjithë njerëzve banorëve Çam. In the following years, this light kept shining brighter and brighter. Gjatë viteve në vazhdim kjo dritë filloi që të forcohej gjithnjë dhe më shumë. Until it lightened also the hearts of all Albanians as well. Derisa ajo arriti të ndriçonte dhe zemrat e çdo shqiptari. In 1994, the Albanian government recognized the genocide and erected a memorial in Konispo. Në vitin 1994, qeveria e Shqipërisë arriti të njihte genocidin dhe ngriti një memorial në Konispol për të përkujtuar pikërisht viktimat të masakrës Çame. A monument that symbolizes a great disaster and reminds us that we need to remember all the big things of life. Një monument I cili kujton të gjitha viktimat dhe në të njëjtën kohë sjell akoma më shumë dritë për të përkujtuar dhe për të rikthyer ato në jetë. In the face of injustice and disaster, you must not become angry. Dhe në të njëjtën kohë shpresoj pra që çdo gjë të bëjë më mirë. But behave like strong and determined people. Por në të njëjtën kohë mund të themi që urrëtia urrit në zemrat e njerëzve. Determined to live in dignity and together work for a better future. Dhe ata vazhduan që të punonin në mënyrë që të siguronin një të ardhme më të mirë për fëmijët e tyre. The past is over and it is the future that calls us now. E shkuara kaloi dhe ne tani duhet shikojmë drejt ardhmes. That future is not one of resting but of striving. Dhe në fakt të shikojmë drejt ardhmes nuk do të thotë që të rrimë kështu siç jemi, por duhet luftojmë fort. A pledge to our fathers and mothers. Në mënyrë që të betohemi, ne jemi u betuar nënave dhe baballarëve tanë, grandfathers and grandmothers, gjyshërve dhe gjysherve tona, that one day they will be able to go back to Çameria and live in safety. Që një ditë do të arrijmë të themi në Çamëri dhe madje do të themi të sigurt. As long as there are tears and suffering, so long the work will not be over. Për aq kohë sa do të kemi lot dhe vuajtje, kjo do të thotë që vuajtja, pra shpresa jonë nuk duhet humbas. And so we need to work hard to make these dreams real. Dhe sigurisht na duhet punojmë shumë fort në mënyrë që ëndrat tona t'i kemi në realitet. Those dreams are for Çameria, but also for the rest of the world. Këto ëndra janë për Çamërinë, por në të njëjtën kohë ato janë dhe për pjesën tjetër të botës. It's the universal right of self-determination. Në fakt është një drejtë universale e vetëkëmbguljes. The right of a people to decide their own destiny. Është e drejta e njerëzve, është e drejta e gjithë secilit për të vendosur për fatin e vet. To make their way in freedom. Që të arrijnë të çajnë në rrugën e tyre drejt lirisë. And Çameria has chosen this path. Dhe në fakt Çamëria është në këtë drejtim, e ka zgjedhur këtë drejtim. If there is to be a criterion of people's preparedness for self-government, nëse do të ketë njerëz të cilët do të përgatiten për vetë qeverisja, then it is their readiness to assume responsibilities of ruling themselves. Është pikërisht një nga kriteret bazë është ajo dëshira e tyre për të vetë qeverisur dhe për ta krijuar vetë të gjë. Several milestones mark this self-determination. Sigurisht arritje të rëndësishme kërkojnë një vetëkëmbgulje, pra një vetëvendosje nga persona. Firstly is the Declaration of Independence, October 2016. Dhe gjëja e parë që mund të themi është shpallja e pavarësisë në tetor të vitit 2016. The second major event was the acceptance of the Constitution of Çameria. Arritja tjetër shumë e rëndësishme ishte pikërisht pranimi I kushtetutës së Çamërisë. And the installation of the new Çamerian government. Si dhe shpallja e qeverisë së re të Çamërisë. On 9 September 2017, në 9 shtator të vitit 2017, the constitution that forms the legal body of Çameria, kushtetuta arriti të krijonte pikërisht organin drejtues të Çamërisë, was presented by President Festim Lato. I cili përfaqësohet pikërisht nga presidenti Festim Lato. Në jug të burgut e të vrinës, në bazë të vendimeve pa drejta të
konferencës ambasadore në Londër, nga trungu shqiptar u shkëputën Janina dhe qarku i saj, ku përfshihej Meçova e Konica, u shkëputën Follorina, Kosturi dhe tërë fshatrat Matan Gramozit. Po kush tërjet krajina e Çamerisë? Trojet në jug të Burgut të Delvinës, të Vrinës, deri në Gjirin e Artës, për bëjnjisë shqiptare të krajinës të Çamerisë. Çameria, krajinë e madhe në pjesën jugore të trojeve shqiptare, konsiderohet si vazhdim i Labërisë. Çameria përbëhet nga 3 krajina. Çameria veriore, krajina veri të lumit Kalamas, deri në kufit të Labërisë, gjatë mesjetës të quajtur Vajonet, në jug të lumit Kalama, deri në lumin Akeron, lumi i Zik Liqia, shtria i Çameria e Mesme, në cilën përfshihet edhe krajina e Sulit, në jug të lumit Akeron, lumi i Zi, deri në Gjirin e Artës, shtria i Qasjopi, Çameria jugore, në cilën përfshihet edhe qyteti i Artës. 3 herë gjatë historisë, kjo krajinë është bërë qendra e lëvizjeve të mëdha ekonomike, shoqërore, politike, duke integruar jo vetëm krajinat e afërta, por dhe ato të largëta. Në historinë antike me Epirin, shtetin Epirot dhe Piron e Epirit, në mesjet, në gjysmën e dytë të shekullit 15, u formua despotati shqiptar i Artës, formacion shtetëror feudal, në sundimin e Gjimbu e Shpatës, nga spatari i Filatit, në vitet 1374-1399, a i bashkoi teritoret nga lumi Kalama në Çamëri, deri afër Gjirit të Korintit, duke krijuar një shtet të fuqishëm feudal me qendër artëm. Në kohën e re, Çameria u bë bërthama e pashallëkut të Janinës, themeluar nga Lipash Tepelena, sundimtar i fuqishëm feudal i Shqipërisë së Jugut. Me gjithë zhvillimet e mëdha politike që ka ndodhur me Epir, herë duke pushtuar krajinat kreret, herë duke pushtuar popull të tjerë, romak, slavë, turqit na pushtuan, popullsia shqiptare e Çamerisë ka arritur të ruajë të zhvillojë më tej tiparet e saj etnokulturore, traditat e lashta etnike, duke mbetur në gjithë periudhat historike një popullsi kompakte me gjuhë, zakone, tradita e kulturë të përbashkët. Kjo krajinë njihet nga populli me emrin Çamëri, për vendin dhe çam për banorët e tij, ndërsa në literaturë kjo hapësirë njihet me emrin Epiri i Jugut, për vendin dhe Epirot për banorët e tij. Këdo që të pyesësh nga banorët e vjetër të kësaj krajine, të jep këtë përgjigje. Çamëri zihet nga lumi i shalë si Djegë Pavllës në veri, jarën te burët e zezë në prevez. Çameria përbën pjesën më jugore të trojeve banore historikisht nga shqiptar, lidhjet më të ngushta dhe afrit më të mëdha, Çameria i ka me Labërin, me të cilën kufizohet në veri. Në jug kufiri natyror i saj kalon me Greqinë për Gjirin e Artës, Ambraki, në lindje pellgu i Janinës dhe lumi i Artës e ndaj nga tokat helene. Në perëndim greke sot, në perëndim Çameria ka dalje djerë në detinion, via bregdetare mjaft e përkryer, Migjire, Kepe, Gadishuj, me drejtim veri perëndim juglindje, Gjiri më i madh, Gjiri i Artës, i cili veçohet nga detion nga Kepi Prevez në veri dhe Kepi Akejon në jug. Gjithsesi, për mos u zgjatur, të kalojmë disa probleme më pikante edhe për mos u lodhur, kjo poziti ka dhënë rëndësi geostrategjike, i ka dhënë një rëndësi edhe geopolitike dhe ekonomike. Në për teritorin e saj kaloi rrugë të rëndësishme që lidhin shtetin Am, Shqipërinë, me Greqinë si dhe ishujt e Jonit me Janinën, Tesalinë, Maqedoninë. Portet e Çamerisë lidhin në mënyrë të natyrshme pjesën jugore të Gadishurit Ballkanit me Gadishurin e Apenin, me basenin e Adriatikut me Mesdheun lindor. Dyndjet e vazhdueshme të shumë popujve në këtë territor etnik, si s'kanë qenë vëllezër dhe grek, bën që të ndryshojë gradualisht kjo strukturë etnike në krajinën e Çamerisë. Përpasoj, fundi i shekullit 19 ka popullsisë vendase shqiptare, musliman dhe ortodoks, janë prezente pakisa greke dhe vlera rumun. Secili grup etnik, sidomos shqiptarët që përbërën pjesën më të madhe së kësaj popullsie, kishin nivelin më të lartë të zhvillimit ekonomik shoqëror, ruanin individualitetin e tyre dhe nuk u asimiluan me njëri tjetrin. Në gjysmën e dytë të shekullit 19 për të vënë jetë programin politik me emrin Megalideja, qarqet të saktuara nacionaliste greke nxitën konflikte etnike dhe fetare për aneksimin e shkombëtarizimin e trojeve shqiptare të Çamerisë, helenizimin e gjithë Shqipërisë së Jugut. Në realizimin e kësaj strategjie të pasrimit etnik, spasim etnik dhe helenizim, rolin kryesor e ka luajtur shpërnguljet e dhunshme, me pasoja shkatrimtare demografike të krajinës së Çamerisë. Synimi ishte i qartë, zjerimi kufive shtetëror tradicional të Greqisë, grabitje tokave dhe pasurive të shqiptarëve. U përdorën të gjitha mënyrat, grabitje toke, përjasimi popullsisë nga pjesëmarrja në administratë shtetërore, ndalimi i dhunshëm i arsimimit në gjuhën anëtare, madje edhe në shkollën fillore, tortura të rënda, vrasje, burgime, dëbime, deri në masakrat përgjithshme.
Në këto kuste, shumë familje u detyruan të emigrojnë në Stetinam, Shqipëri dhe në Turqi. Numri i popullsisë erdhi vazhdimisht duke rënë me gjithë shpresën e lartë natyrore. Në vitin 21 popullsia çame përmendi 62.777 banor, ajo greke 9.200 banor. Vetëm gjatë luftës së parë botërore u dëbuan nga trojet e tyre stërgjysore 10.000 shqiptarë të Çamerisë. Në vitin 23 me zbatimin e traktatit Lozanës u shpërngulën dhe 55.000 të tjerë muslimanë të Çamerisë në Turqi. Ka shumë memorandume, peticione, proteste nga shteti shqiptar dhe popullsia çame. Në vitin 1926, procesi i shpërnguljes popullsisë shqiptare për Turqi u ndërprer. Sipas statistikave greke të vitit 37, Çameria kishte 279 fshatra, me një popullsi prej 112.619 banor, të cilët 20.200 banor ishin grekofon, 92.419 ishin shqiptar. Deri në prag të luftës dytë botërore, Çameria vazhdonte të ishte krahin etnike homogjene, ku mbi 82% e popullsisë e përbënin shqiptarët. Qeveria e Republikës së Çamerisë me nënkryer zotin president Festim Lato po punon fort në ndërkombëtarizimin e çështjes çame si dhe realizimin e Republikës së Çamerisë brenda Çamerisë. Pas antarësimit të Republikës së Çamerisë në Organizatën e Popujve të papërfaqësuar në BE dhe OKB, Republika soni hapën dyert se realizimi i Republikës së Çamerisë brenda Çamerisë është i mundur. Në datë 9 shtator, Kuvendi gjithëpërfshirës Çam miratoi kushtetutën e Republikës së Çamerisë, kushtetutë që u pranua dhe nga Prokuroria Ndërkombëtare e Hagës dhe Shtëpia e Paqes së Hollandës. I dërguari i Republikës së Çamerisë dhe Bashkimit Evropian zoti Johan Byrde në 4 shtator 2017 u takua në Athinë me kryeministrin e Republikës së Greqisë në atë takim zoti Johan Byrde i përcjelli përshëndetjet e presidentit të Republikës së Çamerisë zotit Festim Lato për kryeministrin Ciprias. Në atë rast, zoti Johan Byrde i dorëzoi kryeministrit grek një letër nga presidenti i Republikës së Çamerisë, zoti Festim Lato, ku kërkon nga qeveria greke dhe kryeministrit Ciprias të tërheqin administratën greke nga territori i Çamerisë dhe të lirohet kryeqyteti Parga për vendosjen e Republikës së Çamerisë. Vëllezër dhe motra, unë kujtoj se Çameria vazhdon të jetë dhimbja secili shqiptar. Prandaj populli ynë duhet të organizohet dhe të përbashkohet me një zë dhe të jemi pjesë e lirisë dhe pavarësisë së Çamerisë. Shqipëria do të jetë e lirë dhe në kufi të saj vetëm atëherë kur Çameria të jetë pjesë e nënës Shqipëri. Ngallimi i lirisë përmes fitores është ngallimi më i sigurt dhe më sublim. Liria është fjala jetike për Çamerinë. Ne bijtë e Çamerisë, bijtë e tokës, detit dhe diellit, jemi betuar dhe bekuar nga breja që Çameria të jetë e lirë e në vetësi. Ne nuk kërkojmë asgjë më shumë nga Greqia përveç Çamerinë, atë që na ka dhuruar Zoti. Çameria është toka jonë stërgjyshore me 17.500 km sipërfaqe tokë dhe me 6.000 km ujë dhe det. Greqia duhet të tërheqë administratën e saj nga territori i Greqisë për t'ia lënë vendin e Republikës së Çamerisë. Çameria është çelësi i zgjidhjes së çështjes shqiptare. Nga ky tubim, në emër të presidentit të Republikës së Çamerisë, zotit Festim Lato, dhe në emrin tim personal, ju ftoj të bashkangjitemi kësaj lëvizje mbarkëmbëtare për çlirimin e Çamerisë. Filloi deri më tash hapet. Njëherë po me datë 5 tetor 2017 në Parga, kryeqytet i Republikës së Çamerisë, hapet zyra e Republikës së Çamerisë. Gjërat kanë filluar të lëvizin në drejtimin e dur dhe ne po punojmë dhe shpresojmë që gjithçka të shkojë në vendin e vet. Rroft Republika Çamerisë, rroft Republika Shqipërisë, rroft Republika Kosovës, rroftin miqtë tanë amerikanët. Faleminderit. Kanderin e fjalës zoti Selman Berisha, veprimtar i çështjes kombëtare të Çamerisë. Mirëdita, vëllezër dhe motra. Ju përshëndes në emër të ballit kombëtar të Kosovës, po dhe trojeve etnike shqiptare. Përshëndes në radhë parë
presidentin që shokun tim, vllain tim, që kemi rrugtuar shumë, që sot është në Den Haag. Përshëndes stafin e Republikës së Çamerisë pranë këtu, përshëndes eurodeputetët, përshëndes Vlorën historike të Ismail Qemalit edhe të tjerëve që ishin në ato kohë të vështira, kur shpallën vetësia, kur ishte një rrezik i madh që do të shkonte edhe kombi shqiptar. Andaj, ishte problemi shumë i madh që shpallat në Shkup, ju e dini mirë, rrethana që shkon, ndaq Jalta atje, si Berlini, si Lozana, ne i coptuam trevat etnike shqiptare. Mendoj që balli kombëtar e ka platformën politike, e ka strategjin, veprimtarin, e ka moshme sa është parti e kombit shqiptar, është një eveniment historik që ne do të ecim drejt anale të historisë, do të shkojmë drejt ribashkimit kombëtar. Andaj, ju bëj ftesë qeverisë Shqipërisë, qeverisë në Kosovë, shqiptarëve në Maqedoni, Lugin Përshevës, Maltezi e kudo që janë që ta përkrojnë shtetin e Çamerisë. Çameria por i behet. Kemi rrugtuar shumë, po edhe me dëshmorët që në ronë kumaneu, në krye me Begrizën, mërsan ndrejtën, kur në ato kohë të vështira, thujmë kufinin e Çamerisë, u këthujmë këtu, edhe në Vlorë historike, edhe në Tiranë, ishin të tjerët që në shkëshin mas, mirë po i kishim alatët të mëj shtetot bashkume të Amerikës, të Evropës, Gjermanisë. Andaj, ju bëj ftesë që Vlorës historike ta moshin kërcesh, le të vinë, le të në bashkohen, e kini Kosovën, e kini Shqiptarin, nëse është nevoja, do kime eshim alekcizmet. Ju falemderit, lov Shqipëria dike, lov balli kombëtar, ju falemderit. Ju përshëndes, ne kemi erë nga larkë, nga shqiptarët në Maqedoni, ose thjesht me thonë nga Ilirida e jo, që nuk na i lejnë me shpallën vetësin atje. Këtu kemi erë që të përshëndesim këtë hapë shumë të madhë kombëtar për gjithë shqiptarët. E përmbajmë Republikën e Çamerisë, edhe është një hap historik, dhe jo vetëm ne, po gjithë shqiptarët ka jonë në shpirt dhe zemër, do të përmbajmë deri në fitoren e fundit, që ajo është shpallja e shtetit shqiptar në të gjitha trojet e veta etnike. Unë ju uroj suksese kësaj qeverie dhe vetëm përpara e keni për krajen tonë. Mijn naam is Erwin Verploegen en het is mijn bijzonder grote eer om hier te mogen spreken namens mijn familie. Emri im është Ervin, jam shumë i lumtur që ndodhem sot dhe flas përpara jush. In onze lange vriendschap met jullie president, Festim Lato, hebben wij een krachtige, sterke man gezien, waar we vanaf dag 1 al vol bewondering voor zijn enorme inzet voor jullie en jullie land hebben gezien. Shoqëria jonë për një kohë shumë të gjatë me zotin Festim Lato na ka sjellë shumë frymëzim dhe në të njëjtën kohë na ka çuar drejt bashkëpunimeve më të mira. Ondanks ook de tegenslagen die we mee hebben gemaakt, dat we recht op ons doel af zijn gegaan en dat we ook enorm trots zijn dat we hier aan mee hebben mogen dragen om dit te bereiken met jullie allen. Me gjithë vështirësitë që kemi hasur, jemi shumë të lumtur që kemi arritur pikërisht këtë gjë. De afgelopen dagen hebben we rond mogen reizen in jullie prachtige land. En we hebben hier zoveel mogelijkheden gezien om hier zoiets geweldig moois van te maken. En we staan hier dan ook volledig achter om er met jullie zeker iets van te maken.
fundit kemi vizituar shumë vende të ndryshme të Çamerisë dhe kemi ardhur këtu sot për t'ju thënë që do të bashkojmë të gjitha forcat në mënyrë që çdo gjë të bëhet më mirë. Dan wil ik nu graag het woord geven aan Marie van Zommeren, die vanaf dag 1 samen met ons hier aan gewerkt heeft en u meer gaat vertellen hoe we jullie prachtige land vorm en inhoud gaan geven. Tani fjala është për zotin Mari Venson. Dhe ai do të shpjegojë pikërisht se si mund të implementojmë të gjitha planet tona lidhur me Çamerinë. Ik ben Marie van Zommeren, ik kom uit Vlore. Ik heb Festim Lato 16 jaar geleden leren kennen met de familie Republikes. Uit het diepste van mijn hart heb ik nog nooit in mijn leven iemand ontmoet die zo'n sterk hart had, die zo'n moraal had als Festim Lato. E kam takuar zotin Festim Lato prej disa kohësh dhe mund t'ju them se ai është njeri me një zemër shumë të madhe dhe shumë i apasionuar pas gjithë çështjes çame dhe bashkëpunimin me to do të vazhdoj dhe në të ardhmen. Ik heb Festim Lato verder ontmoet in de zin van een doorzettingskracht van het hoogste niveau. Dat wil zeggen, de tegenslagen die Festim Lato met zich meegemaakt heeft de laatste 16 jaar, die zijn ook niet, om even zo te zeggen, dat laten we opzij schuiven. De kracht die hij heeft voor zijn land, zijn moraal, jullie te steunen, jullie leider wil zijn. Daar heb ik zoveel respect voor. Samen met de familie Verploegen hebben wij deze man, die kleine man, ondersteund. E kam takuar zotin Festim Lato para shumë vjetësh dhe në të njëjtën kohë mund t'ju them se ai është një njeri me një zemër të madhe dhe që lufton shumë fort për gjithë të drejtat e Çamerisë. Vazhdoj sërish ta theksoj që do të vazhdoj bashkëpunimin me të për të çuar përpara të gjitha çështjet e Çamerisë dhe në të njëjtën kohë për ta çuar çështjen çame gjithandej në mënyrë që çdo problem të gjejë zgjidhjen e duhur. Wij zullen de komende tijd samen met Festim Lato ervoor zorgen dat het land verder opgebouwd wordt. Door de eerlijkheid die we met elkaar hebben, dat die laat zien dat we met elkaar wat kunnen bereiken. Van import, export, hotels bouwen, zorgen dat het toerisme omhoog komt. Die ondersteuning die zullen wij geven vanuit Nederland, wat in onze kracht ligt. Në Holland unë mbuloj çështje të ndryshme të biznesit, siç është import, eksport, hoteleri dhe jam shumë i lumtur që kam të bashkëpunoj me zotin Festim Lato, i cili në çdo moment më jep mbështetjen e vet, por pa harruar asnjëherë të drejtat e çështjes çame. Verder wil ik zeggen, jullie horen wat bij Europa, bij de Europese Unie. Daar willen wij jullie allemaal zien. Jullie zijn daar heel erg welkom. Festo heeft ervoor gevochten om bij Europa te horen. Ju të gjithë jeni pjesë e Evropës, jeni qytetarë evropianë dhe gjatë gjithë kohës zoti Festim Lato ka vazhduar dhe do të vazhdoj të luftoj për pjesëmarrjen dhe për pjesëmarrjen tuaj në komunitetin evropian.
Për të bërë pjesë e Evropës. Ik ben hier heel erg trots op dat wij van moeder van Festim Lato, dat wij de zoon hebben mogen leren kennen. En dat dit zo'n moraal heeft meegegeven. Zo'n uitstraling ook. En in de toekomst zullen jullie merken dat jullie leider de hoogste top zal komen in Europa om jullie te steunen, te helpen. Voor rijk en arm. Allemaal zijn wij gelijk. Allemaal zorgen wij dat we een goede boterham hebben. Jam shumë krenar për zotin Festim Lato, si dhe për nënën e tij që e krijoi atë si njeri me një moral të lartë. Laat horen dat wij hier zijn. Hij is trots op jullie. Kom, Festim Lato. Kom, Festim Lato. Hey, hallo, Festim Lato, Festim Lato. Duartërkisni dhe thrisin gjithë Festim Lato. Jemi të gjithë pjesë e një familje të madhe, familje së Çamerisë. Lieve mensen, ik hou van dit land, samen met de familie Verploegen. Afgelopen week heb ik... E dua këtë vend. Kam qenë në Filat gjatë ditëve të fundit. Dhe jam shumë krenar që jam shtetasi I parë I Republikës së Çamerisë. Kam marrë pasaportën e Republikës së Çamerisë. Pikërisht nga presidenti zoti Festim Lato. Ik ben enorm trots op dat ik als eerste Nederlander ereburger mag zijn van vrij Çamerise. Vrij van jullie, vrij volk. Zorg ervoor dat het goed komt verder. Wij staan erachter. En echt, uit het diepste van mijn hart kan ik zeggen, ik ben blij dat jullie gekozen hebben als mij als ereburger. Jam shumë krenar që ju më zgjodhët pikërisht mua si qytetarin e parë të Republikës së Çamerisë. E dua këtë vend. Dhe do të vazhdoj të luftoj fort për gjithë të drejtat e çamëve. Verder zal ik jullie ondersteunen waar jullie mij nodig hebben. Laat het aan de regeringsmensen van jullie land merken wat jullie willen. Meld je eigen op een website waar dat je kunt. Meld je eigen bij de gemeente. Laat merken wat jullie verder willen. Wij gaan het als team van Festim Lato uitwerken tot een succesvol land vrij Çamerise. Unë dhe familja ime e mbështet fort Çamërinë dhe gjitha çështjet që kanë të bëjnë me to. Në të njëjtën kohë mbështesim fort qeverinë e Çamerisë. Dhe ju lutem të gjithë juve të regjistrojeni si qytetar të ardhshëm të Çamerisë. Në mënyrë që të merrni pasaportën e Republikës Çame. Në mënyrë që mund të shkoni dhe të vizitoni dhe të ktheheni pra në vende të ndryshme duke përfshirë dhe në Çamëri. Lieve mensen, het is het einde gekomen dat ik hier vanmiddag mag staan op deze wonderlijke vreugdedag wat ik met jullie mee mag maken. Ik wens jullie verder veel succes met de vrijheid van jullie. Jullie horen bij Europa. Voor nu en altijd. Jam shumë I lumtur që u gjenda këtu sot mes jush. Ju uroj të gjithëve pat dhe shumë suksese dhe shpresoj që shumë shpejt të bëheni pjesë e Evropës. Dhe do të vazhdoj të luftoj shumë fort për të drejtat e Çamerisë. Ik wens namens
familie Verploegen, mijn beste maat Erwin, moeder Verploegen, vader Verploegen. Jullie heel veel gezondheid toe. Ben zuinig op jezelf en probeer het mooiste van dit leven te maken. Wat achter de rug is, is achter de rug. Gisteren zijn wij op het monument een krans wezen leggen. We hebben 5 minuten daar stilgestaan. Wij hebben ook de mensen die daarvoor gesneuveld zijn, overleden zijn, herdacht. En gezegd, wij vechten voor Çamerise. Në emër të familjes time, dua t'ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen tuaj sot këtu. Dua t'ju falenderoj gjithashtu për mikpritjen dhe duartrofitjet e ngrohta që më dha pak më parë. Gjatë ditëve në vazhdim ne do të vazhdojmë të vizitojmë Shqipërinë dhe Çamërinë. Sigurisht do të bëjmë një vizitë dhe në memorialin. Dhe sigurisht do të vendosim lule në përkujtim të gjithë të rëndëve të çështjes çame. Shikoni drejt ardhmes, duajeni njëri tjetrin, bashkëpunoni me njëri tjetrin dhe gjithë kjo do t'ju çojë drejt suksesit. Rok Çameria. Nog eenmaal, allemaal, kom! Festim Lato! Festim Lato! Festim Lato, kom! Festim Lato! Welkom bij de Europese Unie! Mirë se vjen në Komunitetin Evropian. Bij deze wil ik het afsluiten. Ju falenderoj. Mijn dank. Shumë faleminderit. Nota shumë emocionuese këto për të gjithë. Njohjen nga 16 shtetet e Republikës së Çamerisë deri më tani për krahjen e Bashkimit Evropian në këtë drejtim në formë legjitime, edhe se Bashkimi Evropian e njeh gjenocidin grek ndaj çamëve. Kryeministri bëri të ditur se së shpejti do të aplikohet për letër njoftime edhe pasaporta që do të pajisen qytetarët çam dhe do të jenë legjitime e të njoftura nga Bashkimi Evropian. Johan Byrde, përfaqësuesi për çështje politike dhe diplomatike, i akredituar i qeverisë së Republikës së Çamerisë për bisedime me grekët dhe shtetet tjera të botës për njohjen e Çamerisë, ndër të tjera tha se kryeministri i Greqisë na ka kërkuar një muaj kohë që jemi takuar me të për të biseduar me parlamentin e tij në mënyrë që pas një muaji të ulemi e të bisedojmë prapë për zgjedhjen e problemit në mënyrë patësore diplomatike, të cilën rrugë e njohim ne, dhe se zyrtarisht nga 9 shtatori brenda një viti qeveria e Republikës së Çamerisë do të vendoset në kryeqytetin e saj në Parga.
Sot shteti i Çamerisë është njohur më shumë se nga 16 vendet e Bashkimit Evropian. Po, jo është si nisje, është që janë 16 shtetet tani të njoftëra, çështjen çame dhe Republikën e Çamerisë, por në ditët e ardhshme besojmë që do të kemi më shumë suksese në çdo aspekt. De stad van Çameria is de anerkannt von 16 Ländern. Wie ist gekommen um diese Anerkennung von den Ländern von B? Weil wir von der Europäischen Union und United UN erkennen wollten und ich arbeite in meiner Kapazität, um das Erkennen zu kriegen und das ist meine Mission, das ich jetzt mache und wir hoffen, dass das ganze, alle Länder, ganze Welt diese Erkennung kann geben an Çameria. Das ist, was wir stark machen und das ist, was wir arbeiten und für die Leute und das machen wir. Ich glaube, dass wir weltweit Erkennung kriegen. Und die Griechen akzeptieren das? Wir sind jetzt in Gespräch mit Griechenland. Ich habe ein Meeting gehabt mit Tsipras, mit dem Premierminister und er hat ein parlamentarischer Untersuch gemacht und bestimmt in einem Monat oder so, dann komme ich wieder zurück nach Griechenland und dann sitzen wir wieder zusammen und dann gucken wir, was wir können machen zusammen in Frieden. Danke. Bitte. Zoti kryeministër, ç'mund na thoni për më tutje për qytetarët për pajisjen e pasaportave dhe akceptimin e tyre për shtetet e Çamerisë? Dhe si do vaj kjo procedurë? Kjo është në përkrahje edhe në mbështetjen e plot të shtetit holandez, ku kanë shprehë gatishmëri dhe pajtimin që nga ty do të lëshohen pasaportat e parë të Republikës së Çamerisë në përkrahje të tyre dhe të Bashkimit Evropian të gjithë me një pëlqim, po them një herë ashtu, që është në ditët e ardhme është edhe do të jetë shumë më saktë dhe më konkrete. Die Europäische Gemeinschaft, die Parlamente und so erkennen die Probleme von Çameria. Wir erkennen das Problem und jetzt, was ich jetzt mache als Kommissioner und Ambassador, wollte ich das auf der Agenda haben, sodass wir wirklich die ganze Europäische Union erkennen kann kriegen und ich glaube, das kann und Çameria ist auch europäisch und das machen wir europäisch. Soll das jetzt sein, soll das in der Zukunft sein, wir machen das und wir machen das stark. Und ich als ein Repräsentant von der Europäischen Union sage, ja, kommt Erkennen, soll Erkennen kommen für das Problem von Çameria und Freiheit geben und wie wir für Human Rights arbeiten und das stehen wir vor. Und in Frieden und Diplomatie. Das ist, was wir zusammen machen und das ist der einige Weg nach Erkennung. Und wie geht das in Praktik in Çameria, die Regierung? Ja, jetzt ist eine offizielle Regierung und mit der Regierung jetzt machen wir in Griechenland, in Çameria, in Paga machen wir ein Parlament und das haben wir auch eine Erkennung vor, dass die Grundwerte offiziell ist und 9. September haben wir das offiziell gemacht. Ich habe viel gearbeitet mit der International Court of Justice, um das Erkennung zu geben für das Grundwerte und das ist jetzt offiziell und das ist der erste Step nach vorn. Und wie dauert das? Das ganze Prozess kann bis halbe Jahr bis ein Jahr dauern, weil das offiziell ist. Weil wir haben ein Jahr von das erste Mal von 9. September bis nächstes Jahr 9. September, um das Parlament vollteilig und vollteilig in Paga zu machen. Danke, vielen Glück. Danke. Zoti kryeministër, edhe një pyetje. Shpresojmë se në të ardhmen Çameria do të njihet edhe nga shumë shtete të botës së Bashkimit Evropian. Por në praktik
kur do filloj të zbatohet shteti i Çamerisë? Mos ketë probleme nga pala greke? Një pikë së pari shprehëm qëllimet tona të sakta edhe ato adresat tona që janë për momentin janë të qarta si të popullit jonë, po thëmë në përgjithësi janë edhe të pala greke se ne jemi përcaktuar për një drejtësi e cila duhet gjithsesi me çdo kusht të del e vërteta. E vërteta e dim të gjithë dhe e di barë në bota dhe Evropa që është në anën e Çambe edhe të kombit tonë shqiptar. Ashtu që ne u kemi bërë të qartë që jemi duke luftuar me një diplomaci me përkrahjen tonë me diplomatë e Evropës në mënyrën më moderne thuaja ose me mënyrën më demokratike, në mënyrë më ligjore edhe vetëm me paqë jemi duke u munduar që të realizojmë ato. Është e mirë edhe nga pala greke që ta kupton gabimet që i kishte bo ose i ka bo. Toka tyne është që mendojnë ata që është tokë e tyre, nuk është tokë e tyre, e kanë kuptuar. Kemi edhe disa të dhëna që edhe nga parlamentet ose në mrena në parlamentin e Greqisë në një aspekt pranojnë që ka pas genocid, toka Çame nuk është e Greqisë, mirë po për publikun ndoshta do t'jetë heret nga ona greke, por besoj që do t'ja arrijmë edhe ato, një ditë del e vërteta në shesh, edhe do t'arrijmë edhe qëllimet tona, se besoj që koha është shumë e gjatë që kemi prit, apo edhe bota sot edhe përkrahasit tonë janë duke thonë se shka keni bërë që 73 vite rresht që kur herë nuk të rëkiti kush në dyert e parlamentit që të kërkon konkretisht të lyp të drejten e Çamve, të lyp pronën e tyre, të lyp atë dheun e vetë, të shkon të viziton edhe varrezat që lanë të vdekur, të masakruar, të pafajshëm. Mirë po, besoj që përkraja është e madhe, por nuk dojmë që të flasëm edhe dhëmë disa gjëra ashtu para kohë, por përkraja është, u them, e plot nga parlamentarët, edhe nga miqton, presim që edhe përkraja nga vetë ne shqiptarët që të jemi të bashkuar, të pandar, të realizojmë aspiratat shekullore të Çamve edhe të kombit tonë shqiptar. Faleminderit, ju urojmë suksese. Dhe ta formoj parlamentin zyrtar si hapi parë i zyrtarizimit dhe jetësimit të Republikes së Çamerise. Në këtë tubim marrin pjesë edhe balli kombëtar i Kosovës me kryetarin e saj Selmon Berisha, i cili na dha edhe një intervistë për rrugtimin e zgjidhjes së problemit të Çamerisë deri më tani. Edhe nëna e presidentit të Çamerisë Festim Lato foli për Alpo TV. Këtu pranë kemi edhe kryetarin e ballit kombëtar të Kosovës, zotin Selman Berisha. Balli kombëtar i Kosovës ka dhënë kontributin e vet që nga fillimi për çështjen Çame dhe ndërkombëtarizimin e saj që shumë vite. Dhe është një meritë e çmuar deri ku sot ka arritur çështja Çame. Çmund na foli. Spor ju përshëndes. TV Alba, ju faleminderit për këtë intervistë. Është realitet objektiv që balli kombëtar i Kosovës ka punu në mënyrë intensive rreth çështjes së Çamerisë. Kanë qenë dhe kemi qenë të unifikum rreth kësaj sedre kombëtare, sepse në programin dhe në statutin e ballit kombëtar e kemi bashkimin e gjitha trevave etnike shqiptare. Po mendoj, ne kemi ecë drejt shtigjeve gjata që ta ribëjnë qeverinë e Republikës së Çamerisë. Balli kombëtar me aktivistë vet që sot jemi edhe në mesim këtu që u marrë një demonstratë fuqishme rreth sensibilizimit çështjes Çame. Po mendoj kemi vepruar së bashku, po edhe me njerëz që sot janë ra dëshmor në historinë
e kombi shqiptar, si që janë Begrizaj, Mirsen Ndreca dhe të tjerë. Edhe sot vujnë dënimet në për kampet e Maqedonisë, Serboslavet e Maqedonisë, që një ditë do t'ju vjen koha edhe aty në atje. Unë mendoj që bolli kombëtar nuk do të shpen rreth kësaj, se është një eveniment i madh historik në periudha historike që Greqia ka bërë gjenocid historik ndaj popullit çam. I ka përndjek, i ka shkatru, i ka vra, jo vetëm edhe Çamerisë, po kemi edhe Sanxhakin e Nishit, që i njëjti fat që e ka përcjellë edhe Kosovën, po edhe luginën e Preshevës, Kosovën lindore atje, po ashtu edhe në Malzi. Na e dim, si Jalta, unë e thash edhe më parë, edhe Berlina, edhe Lozana që janë majtë do konferenca në atë kohë janë majtë, po prezencën në shqiptarëve, ku i kanë akceptuar trojet etnike shqiptare. Andaj, sot ka ardhur ora historisë për bashkimin kombëtar, sot ka ardhur koha, momenti dhe perspektiva që ne faktikisht do të ribojmë po Çamërinë, po edhe Shqipërinë etnike natyrale. Mendimet të ne nuk do të nalëm rreth kësaj sedre, që është, e thash, edhe një eveniment i madh historik, që do të hecim, e kam thonë edhe më herët, në krye me presidentin tash që është Festim Lato, kur ne ishim atër në kufinin me Greqinë, kur sot na quajnë, kur sot shkruajnë gazetat greke kundrej Festim Latos, Selman Berishës, po edhe të ballit kombëtar që janë lista që këta duhet t'i arrestojnë, këta duhet t'i merr në pyetje faktorin ndërkombëtar. Na nuk kemi glabru toka, le ta dinë mirë grek, duhet mi pranu gjenocidin historik që ka bën ndaj çamëve, i ka përndjek anë e kanë botës. Një pjesë e madhe në Shqipëri, kemi në Amerikë, kemi në Turqi, kemi në Evropë. Mirë po, me farë rezultatit njerëzve të mëdhtë kombit shqiptar, në krye me ballin kombëtar, po edhe me shoqatën Çameria, që kemi bërë projektin në atë kohë, që prezent ishe edhe ti, që ishe në atë kohë, që kemi bërë atë projektin e rikthimit në Prizren, po mendoj ishe i akuzum edhe nga vetë disa qarqe që kanë qenë pro-greke, mirë po ato nuk ndodhin, se realiteti, Zoti është i madh, realiteti ka me dalë në shesh. Ne jemi, do të ecim përpara, do t'i ribashkojmë, nuk do të nalëm, por kjo është... Të pranë kemi edhe nënën e presidentit të Republikës së Çamerisë. Që mund të na thoni për festimin dhe Republikën e Çamerisë, punën e tij që e bën për Çamerinë? O mund të them jo vetëm të mi, që Festim Lato ka një merak timin, se u kam shumë merak për Çamerinë, se jam 83 vjeçë. Kur prishur Çameria, babai me baballarët aty, nënat tona, ata nuk janë sot. Kanë 25 vjetë me t'i kanë vdekur. U jam vetëm nga ajo familje sot. Edhe e kërkoj qaja o gjithë një festim mojnane, mos qaj, do bim shmos, do bim ashtu, do bim kështu, më thosh i vashpi. Më mbaj me shpresa, edhe sot, më thot, mu do të shpjenë Çamëri, mos qaj ti, më thot. Me mish me shpirt, do përpikje me gjithë shokët, me gjithë Evropën, me gjithë Amerikën. Të gjithë, kjo është 74 vjetë kjo punë, jona. A u ka bërë në shtetë të botës kjo? A keni dëgjuar ju keqen të qoratën? Këtë historinë tënë e keni dëgjuar gjikundi? Që bënë të partë babalarët, u shkruaj dhe letrat, u bërë dhe letra. Pa njësa, me këta të Amerikës. U thash, neve jemi vëllezër, do jemi vëllezër. Në kishë, në xhami, në barjam, në pashë, në të gjitha. E duam me paqe çdo gjë. Vëllezëri, hapna në vendin të futemi dhe neve në vendin tënë. Më shkrova njerëzisht. Tani, që mund të jetë keq kjo punë? A kemi bërë ne, kemi bërë ne kabime? Ata ishtë vegjë, shtë ju këta kjellë sot. Kemi qenë vegjë, ne nuk dim ne nga këto gjë, nga politikat e nga qofshin të mira, ato qofshin të keqe që u bërë. Tani këta sot pse e mbanë vendin tënë këta? Pse e duan këta? Mosha ime, pse e do? Pse e do? Qa ka?
Kanë ikur ata që bën mirë keq njëri tjetrit, kanë ikur. Kanë vitra. Neve jemi birë të atje, të vegjil kur ka ndodhur kjo. 74 vjetë, bli një djalë e bën et plak, me shkopin. Akoma, nuk e di. I kam këto marazë e nuk me ikin, e i kam shumë vëllezër e shumë me ta që e dua me dashurie, me shpirtët. Nuk e dua me grabitje me ashtu. Vullën time e kam. E kam të drejtës time. Duan të japi, nuk e di. Ju të tjerët e dini, krejt. Mire? Mirë, faleminderit. Urojmë që së bashku të gjithë të riktheheni në Çamerinë e shenjtë. Edhe ne së bashku. Vëllezër jemi me greket, vëllezër, u kam 3 greke në shtëpi. 2 nipërit e mi, 3 nipërit e mi kanë marrë greke. Edhe kunata ka vdekur, vllai i burrit tim ka vdekur ajo, narkote greke. U kam shkuar motra, kaluar motra me këtë. Kunatën tim edhe me këto nusat e nipre shumë mirë. Ja. Po shumë mirë, Faleminderit shumë. Në këtë tubim madhështor, në Vlore morën pjesë edhe shqiptar nga Kosova, Ilirida, Malësia dhe vise tjera.